Për studentët dhe stafin e Universitetit të New Yorkut në Tiranë, ceremonia e diplomimit është gjithmonë një mënyrë për të festuar arritjet. Por edhe një ceremoni plot emocione që nisi me ekzekutimin e himnit kombëtar. Viti 10 i ekzistencës e gjen Universitetin e New Yorkut me programe të reja, tre prej cilave në gjuhën shqipe, krahas atyre tradicionale. Dekani Agim Kukeli tregon si ka ndryshuar ky universitet ndër vite. Universiteti i New Yorkut, duke qenë pioner të arsimit të lartë privat në Shqipëri në një dekadë dhe tashmë në vitin e 11, shënon një zhvillim të ri në arsimin shqiptar. Vetë universiteti është rritur. Janë rritur jo vetëm numri i programeve, le themi horizontalisht, por është rritur edhe nivelet e studimit, pra ka edhe një rritje vertikale. Në Universitetin e New Yorkut, tashmë përveç programeve të konsoliduara në bashkëpunim me Universitetin Shtetëror të New Yorkut të nivelit bachelor, ofrohen gjithashtu programe të nivelit master shkencor në administrim biznesi, në shkenca kompjuterike, në marrëdhënie ndërkombëtare e të tjera kështu me radhë, dhe zhvillimi më i fundit që e rrit cilësinë e universitetit dhe vendos Universitetin e New Yorkut institucionalisht në nivele të barazueshme me universitetet e tjera shqiptare, ka të bëjë me programet e doktoraturës, të cilat sjellin një zhvillim më cilësor dhe bëjnë krijojnë një dinamik komplet tjetër për universitetin tonë. Të ftuar në ceremoni ishin edhe profesor nga universitetet partnere ndërkombëtare si Hag Hamet. Empire State College, part of State University of New York, has had Empire State College, pjesë e Universitetit Shtetëror të New Yorkut, ka pasur një bashkëpunim të jashtëzakonshëm 10 vjeçar me Universitetin e New Yorkut në Tiranë. Ne kemi rreth 500 studentë që kompletuan studimet e tyre me Empire State College. Ka qenë një eksperiencë frytëdhënëse dhe besojmë se studentët tanë do të mund të bëjnë dallimin këtu në Shqipëri. Pas fjalëve të rastit, më në fund studentët kanë mundur të marrin në dorë diplomën e shumë nderuar.